Drejtori I Spitalit Rajonal në Prizren, Dr. Afrim Avdaj, sot ka folur për gjendjen aktuale në këtë spital, duke potencuar se tashmë kemi një rritje të numrit të shtrirëve me dyshime dhe me paraqitje të COVID-19. Ai me këtë rast ka njoftuar se sot numri I të hospitalizuarve është 89 pacient, nga këta 2 janë të intubuar 8 prej tyre në principin cipat mask, dhe numri I të infektuarve të konfirmuar me COVID-19 është 56 persona. Po pas paralajmërimeve të fundit, mbi rritjen e numrit të infektuarve në shtetet e rajonit, në shtetet e Evropës perëndimore dhe për të oqeanit, si dhe pas lajmeve të mira që kishim ne me numrin më të vogël të infektuarve prej kohës së fillimit të pandemisë, me 19 pacientë të hospitalizuar, tani më jemi edhe ne në fazën e rritjes së pacientëve gjithsesi të infektuarve me COVID-19 pozitiv, por me gjitha me rritjen e numrit të hospitalizuarve dhe me rritjen e numrit të pacientëve në mjekim intensiv shëndror. Aktualisht, I kemi 89 pacientë hospitalizuar, prej tyre 56 janë të konfirmuar si COVID-19 pozitiv, pacientët janë në pritje të rezultateve dhe disa dhe në pritje të testimeve. Nga këta, 56 janë me oksigenoterapi, 8 janë në mjekimin intensiv shëndror, 2 pacientë janë të intubuar në ventilimin mekanik me rrezik për jetë, dhe 6 të tjerë janë gjithashtu në ventilimin me CPAP mask dhe pacientët e tjerë të hospitalizuar për smundjet e tjera. Shtabi lokal I emergjencës ka funksionuar në fillimin e pandemisë, I cili ka qenë aktiv në fazat e caktuara të zhvillimit të kësaj pandemie, ndërsa ne si spital, që në momentin e paraqitjeve të rasteve të para të pacientëve me COVID-19 pozitiv, kemi formuar komisioni I cili është ekskluzivisht merret me fillimisht ndërtimin e strategjisë, nën 2 programin dhe planin e caktuar dinamik dhe nën 3 elementet e zbatimit të këtij plani. Që nuk kupton se ne e kemi hartuar planin. Ju në media tani më e keni parë se ne si spital kemi hartuar planin strategjik të ri për këtë fazën e dytë të ashtu quajtur. Që nuk kupton se të gjitha hapësirat e kemi ndarë, kemi shtuar shtretër të ri dhe hapësira të reja dhe kemi ridizajnuar funksionalizimin e stafit për menaxhimin e pandemisë COVID-19. Pas kësaj, prioritet po spitalit rajonal kërkohet nga të gjithë bashkarisht të bëjmë më shumë që ta kalojmë edhe këtë situatë. Fazën e parë, ta ashtu quajtur, në bazë të numrit të pacientëve të hospitalizuar dhe të numrit më të madh të trajtuarve në spitalin tonë. E kishim diku në fillimin e prillit, kur kemi regjistruar rastet e para të pacientëve me hemodializ, dhe këto raste kanë vazhduar deri nga fillimi I qershorit. Në fillim të qershorit, kishim fillimin e të ashtu quajtur numrit më të madh të pacientëve që unë e kam quajtur zhvillime të reja të fazës së parë. Dikush e ka emëruar si fazë dytë, për ta emëruar këto si fazë tretë. Por se unë sigurisht jam doktor shkencë, jam profesor, por jam I lëmive kirurgjikale, por flas për zhvillimet numerike dhe shifrore dhe gjendjen e tablës klinike të pacientëve të hospitalizuar. Dhe kishim vlugun më të madh të pacientëve në muajin korrik dhe gusht, ku kishim pikun për 105 pacientëve me datën 13 gusht. Dhe atë që du të them, është se pas kësaj faze kishim një fillim të rënjës së numrit të infektuarve. Derisa para 10 dite kishim pikun më të ulur me 19 pacientë hospitalizuar. Tani, kemi një zhvillim të ri të situatës me COVID-19 pozitiv, me fillimin e rritjes së këtyre pacientëve, që aktualisht po flasim I kemi 89 pacientë, dhe ajo që mendoj që është për një element I një aktivizimi shtesë, edhe të stafit, edhe tonë si menaxhment, por sigurisht se edhe shtabet të lokal të emergjensave, është se duhet të fillohet të shtohen kapacitetet, fillimisht burime njerëzore, kadrovike dhe profesionale, por dhe gjithë aktivitetet që merren me këtë pandemi, me qëllim që situata në sistemin shëndetësor të jetë në kontroll. Doktor Afrim Avdaj pohon se tani më kemi bërë edhe pregaditjet shtesë për këtë val të ri të COVID-it, prandaj besojmë se pos angazhimeve duhet të shtojmë edhe masat preventive.